Asni argumentim për mbajtjen e urës së mbyllur nuk ka. Prandaj, ura jo vetëm që duhet të hapet, por duhet të gjithë të jenë në mbështetje të saj. Presidentja ka më shumë se një muaj në dispozicion për të zhvilluar konsultime deri në saktimin e datës së zgjedhjeve. Asni argumentim nuk mund të gjendet një kauzë mirëfillt për parandalimin e hapjes së urës. Flasim për lëvizjen e lirë dhe domosdoshmërinë e normalizimit të jetës në atë pjesë të Kosovës. Ura ka mbetur si sinonim i blokadës dhe si sinonim i një kuazi ndarje që është pretenduar me u bo shumë vite më parë. Megjithatë, të gjitha rreziqet të cilat janë asociuar me mbylljen e urës, tashmë po i shohim se janë të eliminuara. Asnjë argumentim për mbajtjen e urës së mbyllur nuk ka. Prandaj, ura jo vetëm që duhet të hapet, por duhet të gjithë të jenë në mbështetje të saj. Është thënë që ka dallime, por nuk janë bërë të ditura dallimet. Mbase duhet të flet presidentja, por unë nuk besoj që ka dallime në substanciale në politikën e jashtme të Kosovës, në orientimin e shtetit të Kosovës. Unë nuk besoj që ka dallime, nuk do duhet të kishte natyrisht. Për sa kohë nuk janë artikuluar, nuk mund të diskutojmë në kuptimin as edhe mediatikisht. Konsultimet do të vazhdojnë, sepse ka afat ende në këtë drejtim. Unë kam qenë për një kohë të gjatë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe presidentja ka më shumë se një muaj në dispozicion për të zhvilluar konsultime deri në saktimin e datës së zgjedhjeve, e cila natyrisht nuk duhet të jetë më vonë se 4 muaj para lëthimit datës së caktuar, e cila mund të jetë natyrisht në 4 datat e paralajmëruara tashmë.